Dy lideret kryesor të vendit, presidenti CDU dhe kryeministri Hashim Thaçi, kanë udhëtuar sot pasdite për Washington, me ftesë të presidentit të SBA-së George Bush. Të hënën, ata do të pritën në shtëpinë e bardhë nga presidenti Bush, ndërkaq më pas do të kenë një takim të posaçëm edhe me sekretaren amerikane të shtetit Condoleezza Rice. Në aeroportin e Prishtinës, CDU dhe Thaçi kanë cilësuar këtë vizitë si të njërënsie të madhe. Për ne është, po theme, peshës historike, duke pasur parasysh mbështetjen e veçantë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë Kosovës, tashë gjatë kohë, dhe natyrisht është një moment i rëndësishëm që të shprehim edhe vizionin tonë për ecjen e mateshme të Shtetit pavarur dhe sovran të Kosovës, për ambicjet që kemi që të zhvillojmë procese shumë të shpejta, dhe veçanërisht ato që kanë të bëjnë me integrimet euroatlantike. Është vizita historike e respektit dhe evolosis e suksesit dhe progresit në Kosovë. Në të njëjtën kohë, do t'i shprehim edhe shqetësimet që ne mendojmë se janë aktuale dhe do të kërkojmë natyrisht mbështetje edhe të më të tjeshme. Lideret kosovar gjatë kësaj vizite pritet që t'i bëjnë ftesë presidentit amerikan George Bush që ta vizitoj Kosovën.